Përse keni shërduar nga muzika dhe televizioni, a do të thotë kjo që biznesi po ju sjell më shumë para? Sinqerisht, po sjell më shumë para, po nuk është arsyeja kjo vetëm. Po a di si është kjo, nam 100 pare t'in valle, nam 1000 së ndalë për valles dhe tani kur kam fillu të merë me biznese dhe me, është një fmi që kam rritë 7 vjetë dhe nuk po muj me lanë, se kam investu shumë në ta, edhe du me ju përkushtu vërtet maksimalisht. Edhe sepse kam vërtetu dhe jam bindë që vetë një gjithë që sa ma shumë investuan dhe jetë, ta këthe njëjtë është vetëm puna. Edhe biznesi që kom investu, edhe këtë të tjera të janë këshu kaluse. Nuk ka dalë bilanci si duhet. Me tjera fjalë, jo, nuk është e kam lanë muzikën, nuk jam deklaru asë njerë, bile dhe kësha dashtë të marrë pjesë në një festival me dhe një balatë, pëse jo. Okej. Atë ka ndonë dhe njëherë që më anullu një dekor dosë, marrë sepse qifti e ndo para se me posë martesën. Se po qeshe, ka ndodha? Po, këto janë gjëra që ndodhin, të ne, sepse janë gjëra që ndodhin, sepse dasma të këne rezervohen pak ma erët, ndë njerë edhe 2 vite para, se tje dasma, rezervohet dekori, restoranti, muzika, edhe ndodhë. Se fund me kur të ka ndodhër? Po, nuk është se mu më ka ndodhë vetëm personalisht neve me dekor, mirë po kam dëgju shumë rase që ka ndodhë. Okej. Falënderit. Mos themi pas pandemisë. Pas pandemisë. Pasojat të pandemisë, okej. Falënderit, Mia. Linda, a ju ndodhë shpesh me ju nga të mund në palesër edhe që shragën? Jo, nuk më kanë nga të mund. Nuk kam pas... Me më shiku po me më nga të mund jo. Asë njëherë? Jo. Jo, sepse ndoshta unë atë palesër jam që moti. Dhe jemi faktikisht si një familje dhe të gjithë njerëzit aty që frekuentojnë palestrën paka shumë njifemi. Po kështu në rrugë? Po në rrugë ka ndodhë. Dhe një fjallë, dhe një... Ka ndodhë. Qëtar dhe qka që t'ka mitë në kry kër e këtë gju? Po nuk ja vej mendjen shumë, sepse kur je dhe imësum, sepse të ne këtu edhe të ngacmojnë, do të thëtë nuk e kam mendjen aty kështu që vetëm kaloj edhe eci. Po e është kompliment kur ngacmojnë? Po mirë, nuk e di, po nuk e regjistra, jo. Okej, a gjelëzon bashkëshur të jetë për postimet tua që i bën rritë sociale dhe fotot tua? Jo, sepse fotot a i vetë mi ka bo. Do të thotë ajo është fotografi. Ajo është fotografi dhe jo, është, unë e thashe dhe më herët që është knaci ta kesh një bashkëshor që të përkra.